Në komandën e doktrinës dhe stërvitjes në Ferizaj u shënua fillimi i kurseve për vitin 2018. Nga sot u tha se do të fillohet me 5 kurse. Me këtë rast u theksua se misioni Forcës së Sigurisë Kosovës është zhvillimi, edukimi dhe trajnimi ushtarëve dhe udhëheqësve. I pranishëm në shënimin e kësaj dite ishte edhe komandanti Forcës së Sigurisë Kosovës, General Rahman Rama, i cili tha se po hyn në një vit me pritshmëri të mëdha. I rëndësishëm është motivimi nga dëshmëria dhe disiplina, për të marrë një vit të re, duhet të jeni të motivuar, ta keni motiv vështesë për arritjen e sukseseve individuale për atyre kolektive. Ne jemi të përkushtuar që vazhdimisht të kemi pjesëtar profesional dhe të kualifikuar për të kryer detyrat e specializuar në kuadër të misionit. Ne nuk duhet të letëknoqim, por përkundrazi duhet të vazhdojmë të avancojmë në cikur, në mënyrë që jemi të përgatitshëm edhe me partnerët tonë. Por mbi të gjitha, të jemi të gatshëm që të ndihmojmë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Zhvillimi i Forcës së Sigurisë Kosovës në fazat e ardhshme është thelbësor për Republikën e Kosovës. Dhe vendimi i një shumë pritur për vini politik që duhet merë dhe besojnë të shpesojnë që shumë shpejtë të merë për vim, i shumë pritur për ne për dhe për gjithë qytetarët e Kosovës, por ne duhet të shpesojnë të mundësi që të aftësovi dhe para pregatitmin që kur do që të merë vendimi, të jemi gatshëm të implementojmë ose të zhvillojmë planet tonë. FSK-ja po vazhdon të jetë e gjithë qytetarëve, pa dallime nacionale, kulturore apo edhe fetare. Kemi e kaluara jonë ka qenë e hidhur, andaj ne duhet punojmë për të ardhmen dhe gjërat të reja. E zëvëns Ministri i Forcës së Sigurisë Kosovës Burim Ramadani theksoj se suksesi i FSK-s është tregimi kryesor shembull për popullin dhe institucionet e Kosovës. Shtoj se popunua që FSK-ja të bëhet ushtri e Kosovës. Një social profesional shumë e tek i bazu në parimet demokratike të sektorit sigurisë është garant për tashmen edhe për darën në sigurit Kosovës demokratike dhe euroatlantike. Ne duat dhe jemi të gatshëm të bashkëpunojmë dhe të veprojmë në partneritet të plotë me partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO, Bashkimin Evropian, KFOR-in, për të avancuar rolin e Kosovës në ofrimin e sigurisë në rajon dhe më gjë. Ngjarja e sotme është edhe një hap i rëndësishëm dhe i madh për dëshmin e suksesit të FSK-s, institucioneve dhe qytetarëve të Kosovës. Ministria e Forcës së Sigurisë Kosovës është në mbështetje plot të secilës fush, përfshirë mbështetjen për komandën e trajnimeve dhe doktrinës në avancimin e punës së saj profesionale, programin e trajnimeve dhe krijimin e kapaciteteve. I tillë është dhe do të jetë angazhimi ynë i përpashkët për garantimin e sigurisë nacionale të Kosovës, bazuar në objektiva të qarta strategjike në kompletimin e arkitekturës sigurisë nacionale të Kosovës, gritjen e vazhdueshme të kapaciteteve dhe koordinimin gjithëpërfshirës në rrugën tonë drejt NATO-s. Qeveria e Kosovës dhe Ministria e FSK-s po punojnë me përkushtim në përmbylljen e suksesshme dhe gjithëpërfshirëse procesit transformimit të FSK-s në forcat armatosura të Kosovës, duke ofruar kështu edhe një mundësi me vlerë të veçantë për sigurinë nacionale, sigurinë rajonale, por edhe me gjithë. Angazhimi ynë i përditshëm për mbi të gjitha përkushtimi dhe profesionalizmi juaj, si dhe koordinimi strategjik, janë rruga e suksesit për Kosovën, janë rruga e garantimit sigurisë nacionale dhe është kontributi Kosovës për të nesërmen e sigurt euroatlantike. Komandanti i doktrinës dhe stërvitjes Gjenerali Enver Cikaqi tha se kjo komand mbështet trajnimin e njësive duke hartuar, ndërtuar dhe integruar një përzierje të gjithashme të kapaciteteve për të përgatitur ushtarët, udhëheqësit dhe njësi që të jenë në gjendje për ta përmbushur misionin. Gjatë vitit 2018, në komandën doktrinës dhe stërvitjes do të realizohen 35 kurse gjësi. Nga këto 74 gjërata të kursantëve, nga të gjitha njësit e Forcës së Sigurisë Kosovës. Sot po fillojmë me 5 kurse të parë. Procedura kohesis trupave
kursi për informatik, kursi për patent shumër, kursi gjuhës angleze dhe kursi gjuhës turke. Gjatë vitit, 9 kurset të zhvillohen në qendër për zhvillim profesional të Lhecë. 4 për tyre janë kurset e karierës dhe në kriterin si shumë i zhvillimit e karierës për gjithë pjesëtarët e Forcës Sigurisë Kosovës. 19 kurse specialistike të zhvillohen në qendër e stëvitit specialistike. 4 kurse dhe 3 ushtrime në post-komandë në harta të realizohen në qendër për stëvitit kolektivë, dërsa 2 kurse tjera dhe të realizohen në qendër e njëzën trajnimit bazik, ku një për i tyre sot këri filluar për komunitetet jo shumicë. Qendra për studime universitare do të vazhdojnë në studime civile në Universitetin Amerikan, si dhe ligjëratat në lëmin kushtarakjo për kadetet e Forcës Sigurisë Kosovës. Kurset e zhvilluar nga këto qendra janë shumë të rëndësishme për gjithë Forcën Sigurisë Kosovës, për aftësimin profesional të pjesëtarëve tanë në lëmin të ndryshme. Dhe gjithsesi shumë të nevojshme për funksionimin e përfill të Forcës sonë dhe realizimin e misionit dhe tanishëm dhe misionit të ashtëm që do të kemi. Generali Cikaqi theksoi se duke pasur si synim ngritjen e kualitetit të trajnimeve dhe edukimit të cilin e ofrojnë, kanë bërë edhe rishikimin e plan programeve të qendrave trajnuese. Ne kemi zhvilluar me konceptin e lidhje trajnimit, e cili do të hyjë në zbatimin e vet. Me këtë koncept synojmë vazhdimin e aktiviteteve dhe trajnimeve dhe inkorporimin e kurseve me qëllim të këmbimit të eksperiencave nga nivelet e ndryshme të udhëheqjes. Gjithashtu, e rëndësi të veçantë i kemi kushtuar zhvillimit të infrastrukturës në kazenën e KDS-s. Është përfunduar poligoni i shtetëve të grupeve të vogla, nëse objekti i akomodimit dhe poligoni i besueshmërisë janë në fazën përfundimtare të cilat do t'i shfrytëzojmë shumë shpejt. Këtë këto padyshim se rrisin dukshëm kapacitetet tona trajnuese, por njëkohësisht të rrisin paritetin e stërvitjeve dhe cilësinë e tyre. Komanda doktrinës së stërvitjes ka ndërtuar një bashkëpunim brillant të qëndrueshëm ndër institucionet. Dhe të përmendim bashkëpunimin me Jovën, me Galdhin, me Kfojën Amerikan, me gjithë partnerët tjerë të rajonit. Si komandant i KDS-s, gjithëherë kam parë me prioritet të bashkëpunim dhe besoj se është esencial në ngritjen profesionale të instruktorëve dhe personelit të Forcës Sigurisë Kosovës dhe njëkohësisht luajnë rol të rëndësishëm në vazhdimin e marrëdhënieve shumë të mira me partnerët tonë. Gjatë ceremonisë sotme në komandën e doktrinës dhe stërvitjes u nderua me medaljen e nderit kolonel Gregori Linci.